Analisti Frok Çupi e quan hap të madh të drejtësisë rihapjen e hetimeve për çështjen e gërdecit. Në studion e ABC News ai komenton hetimin e ri penal të nisur nga SPAK dhe çuarjen për gjykim të ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu. Tëra parë se formulohet, por që inkludon tërësisht familjen e kryeministrit, qeverinë e kryeministrit, ne do ta shikojmë gjithë qeverinë e Berishës, sa sa i kohë, do shohim në burg. Por ama erdhi momenti që ata e thonë se ne nuk kemi thirrur, erdhi momenti që të thritën. Që do thotë është hap i madh në drejtësi. Sigurisht që nuk janë thirrur sepse gjithë drejtësia ndodhi në dorë të Sali Berishës. Çupi tha se reagimi i ish-ministrit të mbrojtjes duhej lexuar në ndreshta, pasi ai drejton gishtin pikërisht tek djali i ish-kryeministrit. Pikërisht në reagimin ai shprehet krejtësisht i gatshëm për të kallëzuar familjen Berisha. Thotë që firmat e mia, aktet e mia zyrtare nuk janë shkaku që kanë shkaktuar tragjedinë. Ai thot me drejt për drejt që unë kam zbatuar urdhrat e qeverisë që realisht në këtë rast kryesohej nga Shkëlzeni, jo nga Saliu. Sipas Çupit, shpallja e Berishës non grata rreth 2 vite më parë nga SBA ka lidhje pikërisht me çështjen e gërdecit. Tyre por gjithçka kriminale që ka ndodhur në Shqipëri dhe në rajon. Thuajse të gjitha janë kryer nga Sali Berisha, gjithçka ka lidhje me non gratën dhe gjithçka ka lidhje me të ardhmen e tij shumë të dyshim. Çupi beson fort se drejtësia e re do të vë përpara përgjegjësisë penale të gjithë personat e përfshirë në ngjarje të errëta në historinë politike shqiptare, siç janë gërdeci e 21 janar. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.